Sërish në transmitim të drejt për drejt, të nduar të ligjikues, vijojm tashmë komunikimin ton, presim telefonatën e parë. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes, bas. Mirëmëngjesi. Ju flet bas animën nga Lezhë. Po. Desh animënim për reformën drejtësi dhe për gjërat Kosovë. Po ju dëgjoj, vetëm shkurtimisht ju lutem. Në qofë se reformën drejtësi miratohet me konsensusin e kriminelve të 20 janarit, kriminelve të gërdecit e të hajnave të rrugës Durrës-Kukës dhe të trahtarve si kanë falë detin Greqis, nuk ka për të pasë reform në drejtësi për shqiptarët, për ka për të pasë reform në drejtësi për hajna, kriminelle dhe trahtare. Së dyti, ka kohë si përbat fjallë për busin e nëverhorës e për dekoratat e nëverhorës. Të gjitha këto bëhen vetëm e vetën për të mbluhe të rastit e tyne në i kombit shqiptar, për të mbluhe hajnit e tyne, vrasjet e tyne, edhe gjitha poshtërsit që janë bëhë poplit shqiptar të 25 vjetë. Sepse, e nëverhojgja po t'ishte gjallë, dhe u tërgon të venin këtyne kriminelave që e kanë poshtue krejton e montërë e shqiptare. E kuptoj. Së dyti, përsa i përkes në gjarive në Kosovë, po? Shpreh keqardhjen time, sepse marrëveshjet që janë bërë me Serbinë janë të gjitha kundër popullit Kosovës. Si është e mundun si pushtetar serb sot heshtin, sërkojnë duhet kur policia e Kosovës është tamam si policia Slobodan Miloševićit e turët në protestuesit në rininë e Kosovës, të cilët nuk kërkojnë gjatë tjetër, veçun venjen në vend të kushtetutës Kosovës. Përsa i përket ambasadorit Amerikanë, shpere keqarë të time, se i shkel mi Bill Clintonin. E kuptoj. Si është e mundun më bëtës, e a i minut bëtës, si është e mundun, si ambasadori i Amerikës në Kosovë, nuk përfaqësën shtetin e Amerikës. A i duhet Amerika me një herë të tërheqin për atyit. E kuptoj. Sepse të herdhësh bajt mi opozitën e Kosovës, ajo sot është opozita e dytë ma su qëkes. Për nej, ju lutem për të pështu si gazetarë. Edhe gjithat analistë në Shqipëni në Kosovë, që është kushtetuta e Kosovës? Ashtë themeli i shtetit Kosovës, kushtetuta e Kosovës? Atër një kryeministë e zëvën kryeministë si shkelin kushtetutën e Kosovës mi 20 herë. A duhet jenë pushtet? A duhet kishinon dërheqen me një herë ata dy? Ata dy palaqe burra si po shkelin në gjakun e dëshmorve të Kosovës. Unë ju falenderoj shumë që ndatë opinionin tuaj këtu në kohë për të zgjuar si për çështë e brendshme, ashtu edhe për ato të Kosovës. Ju presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Alo. Po zonjë, jeni drejt për së drejt, ju dëgjoj. Mirë më gjesi, jam një zonjë nga Reti Devolli. Po, ju dëgjoj. Në lidhje me, kisha këtë problem në lidhje me këto shpërblimet e së përndjekurve. Po? Kam patur babanët. Edhe nuk kemi marrë vetëm një kest. Edhe nuk flitet fare për ato, vetëm dëgjojmë në përmjet gazetave dhe medjeve që kesti 5, 6... Edhe nuk janë shpërndarë akoma, thonë. S'kemi tashi leti japën ata që janë gjallë, po edhe neve që kemi vetur... Po ju dëgjojmë. Edhe ne babalarët kemi patur, kemi vetur një jetë të terës, mundet të na takojë? E kuptoj, jo, besoj, pretendimi ju e është mëse i drejt, por kam përshtypjen çdo që ka një kalendar që ndiqet nga Ministrisë për Qendrën Sociale për shpërndarjen e kësteve në varësi edhe të mënyrës dhe skemës si është përcaktuar prej tyre. Gjithsesi, unë falenderoj edhe zonjën që ngriti pretendimin e saj për shpejtimin e dhënies së dëmshpërblimeve për ishtë përndjekurit politik. Presim një tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Alo. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Ju dëgjoj, zotri. Jam një qytetar nga zona e Fushorësit. Po? Kërkoj një drejt, sepse gjatë
kam pas gruën në punë në shnetësinë sanitare po? Dhe hiqet pas një lloj problemi. Kur ka ndodhur shkarkimi? Kjo ka ndodhur shkarkimi në shtator. Jo, në rrethin e buks ka ndodhur kështu dhe pa pikën e turbit. Ajo drejtaresha që në shnetësore thot shkon se të fut në punë ai që ke votuar për ta. Këta nuk e kuptej se si ndodh kjo punë. Pra po thoni që shkarkimi është i motivuar politikisht? Unë kështu me nej. Asi të rrën tjetër nuk kam. E kuptoj. Ba unë vetitetin në familje. Nuk e di se si të datë, unë kam shpres i herë për ju. E kuptoj. Gjësi unë farëndërës... Që të ta engrini këtë punë. Jo, ne kemi trajtuar... Jo, se keni mundësi. Jo, se ju jap litojnë vizive. Jo, gjithsesi mirë është të tregohet nëse pretendimet se largimet ende në Shqipëri bëhen për motivime politike, këtu duhet ngritur zëri dhe asnjë. Shumë faleminderit për jush. Faleminderit edhe juve që ngritët shqetësimin. Mirë, do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Po ju dëgjoj zotre. Alo. Po ju dëgjoj. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Mirë, përshëndetje zotre, ju dëgjoj. Jam në banor lagjër Ferri Gugës. Po. Ka një firën në ujësielëzi dhe hakë të kanalet edhe atë pak rrugë që ishin komplet në lache në kjernet dhe ka bërë komplet në qëkutimi me në vend të Afrikës. E kuptoj, po punimet janë në vazhdime Sipër apo janë mbyllur? Punimet tubi është në Serbi dhe punimet bërë në Kugës. E kuptoj. E kanalën të batova të ndarjetarë në dojtusë që punojnë në mjetët është vështirë të komunikosh me të dhe nuk e dim të nga kanë thamë në dhe këta, asë i gjatë mje nuk shjetë, është gjatë edhe me qizë nuk kalenda. E kuptoj, në fakt për mua është vështirë të japë një përgjigje ose një serim, sepse pra aqë kosa punimet janë në vazhdime si për sigurisht që mund të këtë edhe pak... Vazhdim për kanali është i hapër dhe nuk futët tupi me dhe. Po për isa ko është situata e tjilë? Ka në dy një avë. Edhe nuk punohet fare, thoni aty? Punohet në ka atyra, këtu në kanal mazdojsh. Në që përjemi me në shtetë të ujë. E kuptoj, ne, gjithësi unë ajo që mund të ju garantojë është që ne do të bëjmë verifikime tona në teren bashkë me kolegen që kemi në Kukës, dhe të bërë informacionet për të parë, pra nëse ka realisht një zvaritit punimeve, apo është të ritëm normali punimeve, sepse të rukë mund të përcaktojë. Jo, nuk ka punojësit që punojnë në mjetët dhe nuk ka vajnjë, nuk ka tupë. E kuptoj, shumë qartë. E kemi një me lëpata një qira, të sa për skaluri. E kuptoj. Unë ju falenderoj gjithësi që e ngritët si shqetësim dhe ne, si që thashë më parë, do të mundohem bëjmë dhe ne verifikime tona për të parë se qëfar për ndodhë konkretisht në teren. Faleminderit. Vijojmë presim një tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Duke se është larguar, telefonuesi presim një tjetër telefonat, jemi drejt për së drejti në News 24. Alo, përshëndetje. Kam përshtymi se ka një blokim të linjës, shpesë shumë që telefonuesi me pashëm të muli telefonin dhe të mundësoj që të vjojmë telefonatat të tjera. Alo? Muli telefonin dhe të mundësoj që... Alo? Po ju t'gjoj, lutëm, vëdhe muli një zërën. Alo? Ju t'gjoj? Alo? Po ju t'gjoj, vëdhe muli një zërën. Alo? Alo? Është vazhdojmë kemi probleme me përplasjen e zërit me televizorin, edhe njerë kërkoj gjithë telefonuesi në momenti që hape telefonata të nisin të komunikojnë dhe të ullin zërën televizorit, sepse kryon një ndërprerje të pa justifikueshme në transmitim të drejt për drejt. Presim një tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Mëngjes. Mëngjes i juve. Unë nuk e marrë veç e partijë e shkjo partijë demokratike. Së më duhet partijë serioze, më duhet partijë fashiste. Gjdo gjithë dhe diskutoj... Ndash për reformën drejtësin, do më ndash në gjithë fushën e jetës, jo në për atë të liqeni, do e diskutoj, sepse gjitha i ka bërë vetë, si ka dashjevi a i Gruzin Basha, tani për një lulishtë, që është këndërësh, a i e diskuton, thëjti si ku Shqipëria u shua për atë lulishtë. Ata, vetëm një gjë, kanë marrë si obligim që mos bëjë reformë drejtësi. Këta e drejton Sari Berisha, të dini, që aji e drejton këtë gjithë zamalaji,
prandaj i bithi dhe gjithë ambasadës amerikane. Që bënd kokë me Sali Berishën bënd, a i thatë do të bëjnë pazar, do të bëjnë pazar për vetëm për reformë drejtësi që mos preken vetë. Sepse e di 21 janarin, e di vjedhjet, i di gjitha maskallije që ka bëjnë, i di populli shqiptarë. Prandaj edhe një populli tjetë i qatë, sepse Partia Demokratike nuk është në binar, ajo nuk e marrë vesh si duhet ashtu drejtori më këtë shtet. E kuptoj. Zvjen po shtet kështu. Hajt, miru pafsh. Miru pafsh. Do të vjen presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Me... Alo, jeni drejt për së drejt, ju të gjojë. Se ka po të larguar telefonuesi, ndërkohë do të vijmë presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, po? Alo. Po, ju dëgjoj, zotri, flisni. Alusha, ju flas. Po, ju përshëndes. Jam një dëgjues dhe në fati ciklik. Po? Është bërë kërru atu në Lushnë e Berat. Mhm. Në kanë marrë tokë atu, që është bërë rruga. Nuk kemi kundërshtim që mos bëhet rruga. Mm-hmm. Nuk kemi kundërshtim atë. Rruga bëhet, bilës për mendim tim është bërë, për ngusht bërë dhe me gjë, nuk kemi kundërshtim. Po toka nuk duhet vlerësuar? Po pse çfarë ka ndodhur? Jeni shpronësuar dhe nuk është vlerësuar fare, apo nuk është vlerësuar e sa e pretendoni? Nuk është vlerësuar fare toka. Nuk nga ka asë njëri të pyesi se, o e zotri, sa meta toka kanë marë? Po kjo nuk është normale, sepse në qoftë se jeni një seri familjes që prekeni dhe qoftë edhe një familje që preket, shpronësimi është një procedurë më së normale dhe kjo duhet kishte ndodhur. Kjo. Nëse nuk ka ndodhur, atëherë duhet ndiqni rrugët ligjore për pretenduar pronën tuaj. Nëse pronën gjithmonë e keni me letra tregullta. Kjo s'është një e dy familje. Jo, e kuptoj shumë qartë. Janë të gjithë. Po çfarë u thon nga autoritetet kontraktuese apo qoftë edhe autoritetet lokale. Do ketë një procedurë dëmshpërblimi? Ku dim në zdim një... Po jo, nuk mund thoni e ku e dim, duhet shkoni të interesoni, sepse e parë punës bëhet fjalë për pronën tuaj, shumë mirë që ju keni predispozitën për të lejuar që të ndërtohet, por edhe të kërkoni drejtën tuaj, është do të jetë në të njëjtën proporcion me predispozitën për ta lënë ndërtuar rrugën. Kështu që nuk është mirë që thjesht ankoni, po e parë punës do të merrni informacionin nga Bashkia Lushnjës, po themi që është institucioni i parë që monitoron punimet dhe që do të koordinonte pa diskutim edhe marrëdhënien mes jush dhe shtetit për të bërë procedurën e dëmshpërblimit. Do të merrni një informacion atje, pastaj ta ngrini. Nëse ka vonesa, nuk merrni përgjigje nga institucionet përkatëse, atëherë mund të vini dhe ta ankoheni këtu tek ne. Nuk kuptoni drejt. Kemi edhe një problem tjetër këtu. Po. Fshat. Ju dëgjoj. Gjithë ky fshat këtu. Në cilin fshat po flasim? 25 vjet pa ujë. Në cilin fshat? Pa ujë, Çiflik. Po e kuptoj, po në cilin fshat, më falni. Çiflik. Në Çiflik, po. 25 vjet pa ujë. Dhe nuk ka ende një furnizim të rregullt me ujë. Nuk ka shtrut tuba fare, nuk e bëi instalim fare. E kuptoj. Fare. Gjithë to pera që hedhin, fshatarët, ven e pa ven, që e kryetari komunës i parë, para së të bëshë në zgjeve, prujnë e kazan këtu, i hojnë kazanat, s'kas kazanat zgjeve, i shbëj një posa qilik, një zhala mali e madhe, një mos o zot. E kuptoj. Të vish, të në kod nga plerat, filo qena vërezat, rrugve, kanalve, nuk gjem vend. Jo, ajo që do të kërkojnë bashkë me dëmshërblimin për toga të do të kërkojnë pikërisht pra, edhe këto shërbime që kam përshtypjen tashmë do t'i mbuloj Bashkia Lushnjës, me që jeni pranë kësaj njësie vendore. Shpresoj shumë që të jemi kuptuar bashkë dhe ju falenderoj për telefonatën dhe shqetësimet që ngritët. Vjojmë presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, jeni drejt për së drejt, ju dëgjoj. Alo? Po, zonjë, ju dëgjoj, flisni. Alo? Po ju dëgjoj, zonjë, jeni drejt për së drejti, flisni. Zonjë, më dëgjoni? Nuk arritëm të vendosim komunikimin e me zonjën që sa po telefonojnë, do të vjojmë presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje?
Alo. Po ju dëgjoj zotrim. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Nga Berati ju flasim. Ju përshëndes, flisni. Kam një dy probleme, po? Që jam pas Gjidra, jemi në lagjën shtirim, lagja poshtën të palateve, i kur e shkrijuar lagja dhe nësot e 20 vjetë, po? Edhe sot jemi me gropa të zeza, ku kanali kryesor kalon rreth 7 metrë largë. Lek në imbajnë, muaj për muaj tatimet i pagojmë, dhe ne jemi, tashi fillon behari, filloj mushkonjat, eshe pa maginushme. Vete anë kohë është tonë nuk kemi fonte. Po mirë ti, ku s'ke fonte, lekë të nëjë mbanë. Po jo, këshu është rrëmëli. Njështë pretendim shumë në drejtë. Kemi kontaktuar me këta gazetarë të e tiste katës, hajtë ti ta filmoni, dovim dhe s'ta kanë ardhur. Nuk kanë ardhur, e? Nuk në kanë ardhur. Mirë, unë do... Kam problemin e dytë. Po? Jam i valitë. Bëm ato para një viti e kompensimit të dritave, dokumenta duhet kjo, i bëm. Prit s'ka, o, bëj prap se kanë humur, i bëra prap. Prap, akoma dhe sot e kësaj dite kam vajtë, mbi dhe jetë nësjume shëqërore, jo nuk jam verifikuar, nuk jam bëm, pa ku do bëhen këto? Për të marrë pensionin... Jo ka në viti, për të marrë të kompensimin e dritave. Për të marrë pensionin edhe të invaliditetit e kompensimin e dritave? Jo, kompensimin e dritave. A, kompensimin e dritave. Pensionin e marë, po kompensimin e dritave. E kuptoj, dhe nuk e japi sepse ju humbasin dokumentacionin. Jo, nuk e verifikuar, nuk e me, po qa bëjnë këta, që po bëjnë një vit. Punonjas, punonjë ati, po të marë shte për t'i mbajnë këta, ku se për të dhe nuk t'i japin. E kuptoj. Prandaj, ka që i qëmi, ju pakshim. Ju falenderoj shumë që ngritë të dy shqetësime vërtet thelpsore këtu në koha për të zgjuar, ishin dy shqetësime që erdhen nga qyteti i Beratit. Vijojmë presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Alo, jeni drejt për së drejt, ju të gjoj. Nuk arrim të vendosim një komunikim, presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Po, zonë, ju të gjoj. Alo. Ju të gjoj, alo. Alo. Një mëgjes. Një mëgjes i zonë, ju të gjoj. Një mëgjes. Ju të gjoj, zonë, përshëndetje. Desha plasë pak për TV-i në Romë. Po? Sepse është shumë i mirë dhe ka bërë reforma shumë të mira. Mhm. Kuptoj, kam përshtypjen u kuptua dhe qëndrimi i zonjës dhe mendimi që kishte, vjen presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, jeni drejt për së drejti? Përshëndetje. Ju dëgjoj, përshëndetje. Përshëndetje, një mëngjes. Një mëngjesi. Sa deklaroj në përbashkinë e Lushnjës, kishave. Po? Bashkia Lushnjës është këthi e Lushnjë, komuna Dilbë, komuna Dushkut. Është bërë si reforma dhe si të vëzimet e Enverogjës që i bëjnë të Tenisin. Pse, qëfar ka ndodur? Në aty, është përruar një shkollë e re në Zham Sektor, po? E cila, nuk në mujnë më korik, në gusht ka presh rritin e dirama, të cilën, asuj, as drita, erdhe hyri e doli, a odhë një 600 milion shë atyre e morë në kushë mori, ku bo një paqavure, edhe kryetari i komunës, bori që bori jam bati vrapit për vetë, në mund të komentat, edhe kanë lëna shkollë mos ma kesh. Pra, po thoni në Zham të Lushnjës, asë port, asë roja, asë, nuk e fiqë. Në Zham të Lushnjës, adhë njërën? Në Zham Sektor. Në Zham Sektor, pra është ndërtuar shkolla, ndërkohë që edhe pse është investuar miliona lek, nuk është ende funksionale dhe nuk ofron shërbimet parsore. Në dhjetë shumë kesëm duke që nuk përpunon mirë, nuk përvje zonë mirë. Jo, unë ju gjyë shumë mirë thjesht, po bëj një sjarim të situatës, sepse do donim shumë që të ndishtim edhe situatën teren, pra ndaj, kërkoj informacion në shtesë. Situatën teren është mirë që ndiqet, që të mbikalimi, që të ujrat e pishëm, të cilë këtu meren ca lek, janë bosa investime për ujtë pishëm, për në fakt, nuk ekziston, me letra ekziston, si janë bërë, janë marë fondet, dhe këtu nuk ekziston, ka 25 vite që pimu i pusesh. E kuptoj. Kërë plaku në kemi shumë mirë, e kemi, në të ka 15 vjetë përvoj delesh. Ashtë shumë i zoti, këta i bashkis, këndimat ekonomike, invaliteti përvecohet nga një muaj, çdo vitë, vjetët më njërë sistematike, shduken, te kalohen mujtë me andatave, vonohen 3 mujtë, tjapin 2 muaj, prallore fare, është bërë këtu një paqavure, si kur thot e burin nga Berati, mozi gjithë kjo zonë, këtu është bërë një vjetë më e madhe se Bankë Shqipërisë 10 herë.
E kuptoj. Në fakt janë ekzistuar, kanë dhënë ato fonde, janë dhënë fonde nga shteti dhe vjedhjet janë bënë nga pushteti lokal zotëri. Qoftë qeveria dinë kontrolluar pushtetin lokal, le të hapi dokumentat të shikoje. Tu përvetësohen firmat e invalidëve të cilët nuk mbushin nga koka, nuk dinë se çfarë muaj firmosin, të kalojnë shumë në mënyrë sistematike rregullisht edhe të presin në një mënyrë ignorancë të bëjnë të si ta shprehti me paragjykime, të presin sigur sigur jeni njëri kush e di se çfarë janë këta tjerë që kanë vajtë ato zyra. E kuptoj. Pushteti lokal është jashtë kontrollit nga qendrori. E kuptoj. Në komunën Dushk. Pik. Unë falenderoj shumë zotëri që i ndat gjitha këto shqetësime këtu në kohë për të zgjuar sigurisht edhe rastin e shkollës në Zham sektor do mundojmë ta kemi parasysh për të parë realisht nëse çfarë ka ndodhur dhe si po trajtohet ky investim. Shkurtimisht edhe telefonatën e fundit do të presim në këtë moment. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, ju dëgjoj. Alo. Po ju dëgjoj zotëri, flisni, jeni drejt për drejtë dhe jeni telefonata e fundit. Nuk e shoh. Alo, ju dëgjoj. Alo? Alo, jeni drejt për së drejti? Alo. Po zonjë, dëgjoj, po flisni. Mos bëni kalim telefonatës dorë nga dorë. Mirë, vjen zotë Blende. Ju dëgjoj zotri, flisni se jemi shkurtimisht me kohën. Tu çka do të thonë? Ju dëgjoj, alo? Alo. Po ju dëgjoj zotri, flisni. Po ju dëgjoj, flisni zotri. Po ushë dëgjoj juve. Okej, ju dëgjoj unë juve, vetëm flisni. Kisha një problem po? Për atë hipotekën e Tiranës, po? Që dollën në mbrem aty tek televizioni juaj dhe bënë një reklam gjoja si kur nuk kishin asë një aplikim të prapambetur. Po? Unë jam një qytetar që kam bërë 4 aplikime, kam paguar dhe parat, postën i kam bërë gjitha detyrimet dhe kam gati një vit dhe nuk ma japin certifikatën e pronësisë. Me çfarë pretendimi? Unë kam një pronë në linës, po? E kam të regjistruar në hipotekë, më ka humbur certifikatën ordinale dhe kam aplikuar për të marrë një duplikat. E kuptoj. Edhe ata dalin aty dhe gënjejnë që thonë që nuk kemi aplikim të prapambetur për 2015-ën. Dhe sa unë kam aplikuar 4 herë, edhe certifikatë nuk më japin. E kuptoj. Unë ju falenderoj shumë shumë për u sqaroj nëse ka mundësi që të na dërgoni pak rastin tuaj në numrin telefon që shikoni lart në News24 që ne të kemi mundësinë edhe ta marrim verifikimin dhe ta ballafaqojmë pikërisht pra me autoritetet e hipotekës këtu në kryeqytet. Shpresoj shumë ta kesh kuptuar se çfarë kërkohet edhe të kemi mundësinë pra që edhe ta zgjidhim bashkërisht. Do vetëm duke dërguar një SMS me gjeneralitetet tuaja në numrin e telefonit që shikoni lart në ekran. Koha për zgjuar përfundon këtu edhe për ditën e sotme, një falënderim special për gjithë ju që u bët pjesë e emisionit me mendimet, me shqetësimet që ngritët, por edhe me opinionet tuaja të ndarë për News24. Ne do të rikthehemi sërish bashkë nesër në të njëjtën orë këtu në Koha për të zgjuar.